Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e drejtë për drejtë debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Mandatari i qeverisë së re Zoran Zaev sot në parlament prezentoi përbërjen e re të kabinetit dhe programin qeveritar për të cilin pas 48 orësh duhet të votojnë deputetat. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Alianca për Shqiptar, programin e ri qeveritar e kanë fokusuar një tre çështje kyçe: në standardin jetësor, në sundimin e së drejtës dhe në proceset eurointegruese. Në Maqedoni nuk do të ketë revanshizëm politik, hakmarje për oponentët politik, por do të kultivohet një politik e re, bartësi të cilës do të jetë qytetari, ka thënë nga foltorja e parlamentit mandatari Zaev. Se çka ofron programi i ri qeveritar, përbërja kadrovike e saj, si do të funksionojë parlamenti me shumicë të ngushtë parlamentare, si do të veproj Lëvizja Besa, e cila deri në moment të fundit ishte edhe në loj si pjesë e qeverisë së ardhshme, e në veçanti, cili do të jetë veprimi dhe qëndrimi i opozitës maqedonase, VMRO DPMNE, të gjitha këto tema do t'i bashkëbisedoj me tëftuarit e mi sonte në argument. Niazi Muhamedi, analist politik, Milem Fetaj, politikolog, profesor universitar, dhe Ibrahim Mehmeti, analist politik. Mysafirit të nderuar, mirë se erdhët në argument. Mirë se u gjetë. Me siguri se gjatë ditës së sotme, kur ka filluar debati në parlament për përbërjen, për votimin e qeverisë së re të Maqedonisë, keni pas dhe obligime ditore, andaj unë kisha lutur regjin që të na lishoj kronikën nga kolegu Shpëtim Nuredini, cila është një përmbledhje e ditës për debate që u zhvilluan sot në parlament lidhur me votimin e qeverisë së re. Dhe më pas do të kthehemi në studio. Kuvendi filloi debatin për propozimet e mandatorit Zoran Zaev për përbërjen e kabinetit qeveritar dhe për programin për punë të qeverisë reformatore, përmirësimi i ekonomisë dhe standardit jetësor, reformat në gjyqësi dhe eurointegrimet do të jenë prioritetet e qeverisë së re reformatore. Mandatori Zaev tha se kjo qeveri do të ketë zero tolerancë për krimin, korrupsionin dhe për shërbimet përmes lidhjeve. Tre themele kryesore do të ndërtoj qeveria e re reformuese. Qeveria e re reformuese do t'i përkushtohet ekonomisë dhe jetë për të gjithë. Qeveria e re reformuese do t'u përkushtohet institucioneve të fuqishme, profesionale dhe drejtësi për të gjithë. Qeveria e re reformuese do t'i përkushtohet BE-s dhe NATO-s dhe perspektivës për të gjithë. E marrë këtë detyrim këtu, në shtëpinë ligjvënëse, përmes të cilit do t'i marrim vendimet parajusht të zgjedhur të popullit, nga të cilit kërkoj besimin për përbërjen e qeverisë së re dhe programit të qeverisë së re. Deputetët e VMRO DPMNE-s, të cilët paraprakisht kontestonin kryetarin e kuvendit, ju përgjigjen ftesës për seancën e dytë dhe deklaruan se do të marrin pjesë në punimet e kuvendit. Veç kësaj, Ilja Dimovski tha se do të mbështesin çdo propozim të mirë të qeverisë, por edhe do të kundërshtojnë propozimet e dëmshme për shtetin. Në dobrite predlozi, za razlika od SDSM-a doseg, ti odgovorime së poddëshkë. Propozimeve të mira pa dallim nga LSDM deri tani do t'u përgjigjemi me mbështetje. Propozimeve të këqija me kritikë të ashpër dhe kundërshtim. Korrektësisë do t'i përgjigjemi me korrektësi. Ajo që është interes shtetëror dhe nacional edhe për ne është prioritet. Shpresojmë se edhe qeveria e Republikës së Maqedonisë do të mbështetet në këto postulate. Qasjen e këtill të VMRO DPMNE-s në emër të BDI-s e mbështeti deputeti Gjevat Ademi. Sipas tij, ky është një fillim i ri dhe Maqedonisë i duhet edhe një qasje e re opozitare. Pikërisht sot fillon ndryshimi. Dhe ndryshimi të nderuar të pranishëm, i pëlqen dikujt apo nuk i pëlqen, nuk mund të bëhet pa Bashkimin Demokratik për Integrim. Demokracia në zhvillim, siç është kjo të cilën ne e ndërtojmë, ka nevojë për opozitë konstruktive. Dhe unë i inkurajoj të vazhdojnë të bëjnë atë që bën sot dhe të heqin dorë nga ajo që bën deri sot. Ndërkaq deputetët e Lëvizjes Besa sqaruan se mospjesmarrja në qeveri është si rezultati parimit të tyre për të kundërshtuar një qeveri në radhët e së cilës ka kandidat të dyshuar për krim dhe korrupsion. I nderuar i zoti Zaev, un kam qenë i bindur se arsyeja pse ju e kishit refuzuar
bashkëpunimin me ne është platforma jon ridefinimi. Ama sot e kam qartë se s'ka qenë kjo, por ishte parimi jon i parë që të mos ketë në qeveri personat të korruptuar dhe të inkriminuar. Andaj ju falenderit që nuk e pranuat ofertën tonë. Ndryshe, mandatori Zaev u zotua se qeveria e re do të zbatojë në tërësi reformat urgjente prioritare nga raporti i Pribez si pjesë e marrëveshjes së Prizhinës. Reforma më serioze do të jetë reforma në gjyqësi, tha Zaev, i cili paralajmëroi formimin e njësi speciale në gjykatën penale, e cila do të ketë në kompetencë lëndët që mbulon Prokuroria Publike Speciale. Qeveria e re do të ketë në fokus të posaçëm zhvillimin e ekonomisë dhe rritjen e standardit jetësor të qytetarëve. Qëllimi i qeverisë reformuese është që mesatarja e rritjes ekonomike gjatë këtij mandati të tejkalojë 5%. Sa u përket marrëdhënieve ndëretnike, mandatori u zotua se do të mundësojë përdorim adekuat të gjuhëve të bashkësive etnike. Marë në përgjësi, mysafir të nderuar, debati ishte konstruktiv, kuptohet me lëvdrata, me vërejtje, me sugjerime për programin i cili u prezentua nga mandatari Zoran Zaev. Profesor Fetaj, cili është mendimi juaj se e pritet një atmosferë të këtill të zhvillimit të debatit të ditës së parë për votimin e qeverisë së re, duke patur parasysh gjithnjë këtë krizë të thellë politike të cilën e kaloi vendi? Gjithsesi është një befasi pozitive, është një rast të cilin pak kush ka mund të paramendoj se në Parlament të Maqedonisë do të shofëm tashmë edhe kështu ambiente ku e ndiqojmë se thot edhe ne do të jemi një opozit konstruktive, se do t'i përmbajmë ato propozime cilat janë të mira për të gjithë e kështu me ratë. Për pak kohë u bë një ambient deri diku me karakteristika të parlamenteve demokratike për shkak se parlamenti është ai institucioni ku duhet të kemi ballafaqim të ideve, të interesave të ndryshëm e kështu me radhë, që fatkeqësisht në Maqedoni nuk i kemi pas kur e dim se një kohë të gjatë parlamenti ka funksionuar edhe pa opozitën, po e dim edhe kriza që zgjatet 2 vjet e sa, çfarë aspektesh ka pas, prandaj kjo për mendimin tim është një ditë pozitive në historinë e zhvillimit të proceseve demokratike në Maqedoni, aq më tepër ja dha edhe atë simbolikën e vet kur e dim se udhëheqësi i parlamentit, kryetari i parlamentit tashmë udhëhiqet nga një kuadër shqiptare, këtë ta themi kolorit pozitiv e bën edhe më të dëshirueshëm. Dëshiroj që të mendoj se Maqedonia definitivisht e bën një fillim të mirë drejt realizimit të shumë pritur të gjitha ative bisedave paraprakisht janë marë, përveç opinionit të mbrenqëm i cili është tërlodhur me këtë krizë, edhe faktori ndërkombëtar duke figuruar nga SBA-ja dhe Bashkimi Evropian, gjithashtu miqët tanë të Maqedonisë që ndjekin rrugëtimin e Maqedonisë prej paraqitjes së këtij shteti në skenën ndërkombëtare, edhe ato besoj se të ato paraqitet një doze optimizmi se Maqedonia definitivisht do të filloj të hapëroj ative drejtimeve që shtetet tjera gati se e kanë kaluar këtë rrugë. Zotri Njazi, para se të kalojmë tek përbërja dhe programi qeveritar të cilin sot u publikua në opinion, a mund të na thoni se ishit optimist pritnit këtë radhitje të partive politike në qeverinë e ardhshme të koalicionit, është befasi për ju, për besën që mbet jashtë koalicionit? Jo, unë mendoj se mbas 27 vjetësh kjo është komedia e dytë që Maqedonët si të lulën me shqiptarët, dhe ky program është po ashtu një parahyrje në, do të thënë, mund ta quaj si para premier e premierës që do të pasojë mbas vendosjes së eshalonit të dytë, ku do të përfundojë kjo komedi e Maqedonëve me shqiptarëve që luhet për herë të dytë mbas 27 vjetësh. Për arsye se në vitet 90 ato hyjnë me kërkesa minimale, por po ashtu kërkesa që i definuan vetë. Këtu tani tri parti ose dy parti shqiptare pranojnë në mënyrë ignorante programin e një partie tjetër, e cila programi i cili fshin gjithë interesat e shqiptarëve aty, dhe këtë përgjegjësi dikush do ta mbajë dikush, për arsye se ky program për shqiptarët nuk sjell kur gjë të re, përveç turpit që partia shqiptare hyn në programin e një partie tjetër, konceptin qytetar i cili po ashtu
është rrezik dhe kjo do ndodhë të ndryshoj identitetin e shqiptarve ose akultrimin si fazën e parë të shqiptarve për të kthyer madje shqiptarët në fazën e dytë në konceptin e kombit politik Maqedonas. Kjo do të jetë turpi më i madh që u kanë gjarë shqiptarët dhe por që se lejohet të përfundoj si i këtil, këtë turp, se cili do të mbaj atë njollë e vetë të turpit, ai që e ka pranu, ai që nuk ka reagu, dhe ai që ka lejohet që kjo program, në kundërshtim me interesat e shqiptarve, në kundërshtim me identitetin e shqiptarve, të servos shqiptarve në mënyrë demokratike. Zotri Njazi, ju mendon, jeni mendimit se asgjë prej platforma në këtë platformë qeveritare nuk ka nga subjektet politike shqiptare? Jo vetëm që nuk ka, tash Maqedonia merret paradigmën e asimilimit dhe të akulturimit të shqiptarve përmes konceptit të drejtave që të drejtësi për të gjithë në aspektin qytetar, por jo edhe të drejtat kolektive ose kombëtare të shqiptarve. Kjo loj u lujt në mënyrë perfide, për arsye se ata që negocuan, gjoja se negocuan në fazën e parë për të lidhë këtë koalicion, kanë bërë drejtit e veta dhe do të mbajnë edhe përgjësin e kësaja, pa marë për arsye se do të rëkasin sot, pa marë për arsye se do të kenë edhe mediume që këto do të rëkeqe do të shpjegojnë si avancim të shqiptarëve. Pasi kjo qeveri do të ndahet në dy fazë eksistencë e kësaj qeverie, vizioni para se mund të ekzistoj 4-5 muaj. Do të ishte mirë që këto dy parti shqiptare, që e kanë pranuar on blok këtë, edhe njëherë të ulen, të rikthejnë, dhe të lënë, edhe ashtu platforma shkullë poshtë, të bëjnë një mini program operativ për interesët e shqiptare. Për asyje se, deri më tash, qeveria deri tashme, kjo teknika, po kush e di çfarë ishte, ka harxhuar 1 miliard dinar për buxhetin të elaboruar. Prej këtij 1 miliardi shqiptarët nuk kanë marrë 1 euro. Prandaj të ulen edhe të ndajnë, ta kompenzojnë këtë buxhet të harxhuar për 1 miliard në 400 milion ose 500 milion si kompenzim të asaj që ka shkuar deri më tash. Pjesa tjetër mundej është kanë dalë të dy partijet pa program të vetën, qoftë ekonomik, qoftë në aspektin e arsimit, kulturës e të tjera, edhe ajo ka ato implikimet, rënimet e veta që do të bëjë në standardin njësot, veçanërisht të shqiptarëve. Është, do të thonë, moralisht e nevojshme, imperative, që këtë program që realizohet sot, është që që atyre do e kam pranuar. Por qytetarët shqiptarë nuk besoj se do ta pranojnë. Të ulen të bëjnë një program operativ për interesat konkrete të shqiptarëve. Po, ne do t'i kthehemi edhe më në emision në pjesëve dhe më konkrete të programit qeveritar. Zoti Ibrahim, më intereson edhe vendimi juaj. Pritet një përbërje të këtill të partive pjesëmarrëse në koalicionin e ardhshëm qeveritar, po vizavi edhe të përbërjes së kabinetit së përket aspektit kadrovik. Mendoj se gjithë kjo që ndodhi spaku këtë një muaj të fundit prej 27-it, pa dhe para sajt pas përfundimit të zgjedhjeve në dhjetor, mendoj se gjithë pajtohemi se ishte një situatë jo normale, ku kishte presionet jashtëzakonshme për anashkalimin e procedurave normale të cilat do të mundësonin formime një qeveri e cila do të ishte si pas dëshirës së shumicës e qytetarve. Kërë nuk thotë se kjo qeveri nuk është shprehje shumicës, mirë po, presionin në të cilin u themelua kjo koalicion i cili tani është në proces të votimit dhe programi i cili është rezultati negociatave ndërpartijake, mendoj se u zhvillua në një atmosfer e cila nuk mundësoj që të gjitha partit të shprehen ashtu si do të ishte e udhës, varësisht nga numrat e deputetëve dhe varësisht nga programet që i kanë. Dhe këtë që e thotë në Aziu, mu më duket pak si ndoshta tepër e ashpër, si vlerësim ndaj partive, edhe pse në duhet jashtë të aspak, për kundër zi, po kur e kemi parasysh se
me 27 prill mund të themi që ndodhi kolaps i shtetit, kur njerëzit me maska hynë në parlament dhe policia përshëndetet me ta. Kjo është njerëzit të cilët i sulmojnë dhe përpiqen të vrasin madje deputetët, dhe policia përshëndetet me ata, aty më nuk ka shtet. Dhe mune këte shof pak si një proces të rindërtimit të shtetit, dhe edhe pse duhet të presin të shofim se cëtë janë në spjegimet e partive shqiptare në këtë rast, lidhur me programin qeveritar, mendoj se problemi i par ose prioriteti i par i kësaj qeverie ka qenë që të rindërtohet, me thënë, që është shkatru dhe të kuptohet që të ripërtrihen ato institucionet të cilat edhe solën dheri të kjo situatet cilat është tani. Nga në tjetër, mendoj se partijë shqiptare nuk kanë atë forë që e kanë pas para disa vitesh, ose para 27 vitesh, që thotë një aziu, sepse votat e tyre janë tamam sa për ta formu qeverimin, për nuk janë ashtë të mëdhaja për ta diktu tempën e koalicionit dhe programin të qeveris. Dhe kjo është qështi tjetër. Kush është faja? është faj të partit, apo është faj të tërkun? Mirë, po kjo është fakt. Edhe plus kësaj, kemi qartëzi edhe plasaritje, ose mund të themi ndoshta edhe përçarje brenda partive shqiptare të cilët e nënshkruetën ose e deklaruan një bashkëpunim në përmjet të asociatës së platformës Tiranës, dhe kur gjitha këto i marim parasysh, nuk mendoj se ne mund të shpresojmë se do të kemi një qeveri e cila do të vazhdoj punën e qeverisë kaluar, por bëhet fjalë më tepër për një qeveri emergjence, edhe ndoshta tingëllon pak si tepër edhe kjo, po faktikisht kjo është situata. Edhe gjithë ky kujdes ndërkombëtar që ju përmend edhe nga Milaimi, edhe nga Njeziu ndoshta, është rezultat i kësaj situate të jashtëzakonshme, se jo të jo normale, dhe mendoj se duhet jemi pak ma me durim dhe ma tolerant të shofim se ku do të dale kjo, sepse mos harrojmë se kemi një opozit e cila thotë se do ta përkra çdo projekt i cili është në dobi të qytetarëve, po nuk më kemi iluzione se kjo do të vototi ka edhe 100 ditë në veprimi që më pas se do të jepim vlerësimet. Mirë po, zoti profesor, sot në reagimet e para të ekspozes së mandatarit të Zoran Zaev, kishin të bëjnë me ato se në ekspoze kishte shumë premtime. Dhe në asnjë premtim nuk tregohet mënyra se si do të arrihet ajo. Si do t'ja del në krye me gjithë këto obligime mandatari? Ditët kalojnë shpejt, muajt edhe më shpejt, shumë shpejt ndoshta vendi do të pallafaçohet edhe me zgjedhjet lokale. Të gjitha këto ndikojnë dhe një trysnit, them kushtimisht, të qeverisë së ardhshme. Në atë aspektin politologjik, kur e shiqen Maqedoninë si një tërsi, si një subjekt i të drejtës ndërkombëtare, si shtet, kjo paraqet një shtet të vogël, si në aspektin territorial, si në aspektin e popullsisë, si në aspektin e potencialeve të mëdhaja. Ne thamë kemi diku 2 milion banor, por ne mendojmë se jemi qendra e botës, prandaj me një politikë racionale, me një politikë të menqur e cila do tjetë konform asaj që jemi, mos shkojmë në mega projekte si në të kaluarën, ta morëm shembull Shkupi 2014 e sa e sa gjëra që te kaloj fantazinë normale. Këto shtetet të vogla, normalisht, tash janë pjesë edhe e globalizimit, sidomos Maqedonia pjesë integrimeve euroatlantike, kur e dimi tash se bisedohet për hapjen e një kapitele 23-24 të bashkimit evropian, mundësit e fondeve ndërkombëtare, investimet të ndryshme të huaja e kështu me radhë. Unë nga natyra jam optimist, vetëm nëse kemi një udhëheqësi, ta themi, serioze, të përgjeshme, ndaj votuesve, ndaj popullit, mbi të gjitha e ndaj vetvetit, Maqedonia ka shansa që ti të i kaloj të gjitha këto, ta themi, mos marveshet, për shkak se edhe pse thuhet dhe bisedohet tërkohon se ka qenë problemi kryesor në Maqedoni, kriza ekonomike, papunësia, keq përdorimi i fondeve, disa miliarde e kështu me radhë, por mbi të gjitha e thuan edhe shkencëtarët, kur analizojnë çështjen e shteteve, bisedohet për problemin e asaj kulturës politike, asaj traditës, gjenjës për zhvillimin e një shteti të mirëqenjes. Dhe me thonë, ne nuk mund të ndërtim demokraci pa më pas demokrat. Unë të ju them të drejten, edhe pse
Jetën e kam mësuar që të jemi skeptik në premtimet e ndryshme të politikanëve deri tani, por te Zaevi edhe te kjo qeveri shoh një ide pozitive, një ide dhe një vullnet të mirë për të tejkaluar këtë krizë të Gollgotës, që lan e gjetë Maqedonia në një regjim autokrat i cili zgjati gati se ta themi sidomos vitet e fundit, 4-5 vitet e fundit, dihet se ishte edhe raporti i PRI-BE-s edhe të gjitha analizat ndërkombëtare treguan se si nuk duhet të menaxhohet faktikisht shteti. Unë duke u mbështetur edhe nga ideja, domethënë, po edhe nga përkraje e kësaj pjesëri, është shumë e theksuar për kraja e ndërkombëtarëve, sidomos çështja e antarësimit në NATO për të gjetë një kompromis për emrin, çështja e bashkimit evropian më në fund për shkak të idesë që ishte në Maqedoni se kohët e fundit me të madhe u eksploatua mundësia që Maqedonia të devijoj vijën euroatlantike dhe të bashkangjitet politikës ruso-sërbe, ta themi. Mendoj se kjo do të jetë ajo ideja, përveç idesë dhe vullnetit për shkuar përpara për të tejkaluar kjo, edhe bashkësia ndërkombëtare shumë me seriozitet do t'i qasë stabilizimit të Maqedonisë. Po, profesor, s'do mend se këtu do ta kemi përkrahjen e faktorit ndërkombëtar sa i përket proceseve të eurointegrimeve, por zoti Njazi, në gjitha këto reformat e paralajmëruara, sa do të ketë kapacitet kjo qeveri për të realizuar, kur nga shumë ekspertë dhe analistë vendas po vlerësohet se do të jetë shumë afatshkurtë, duke patur parasysh edhe numrin e deputetëve dhe përbërjen e koalicionit të qeveritar. Po, destabilizimit. Njërë, këto që janë pjesë Maqedone, asnjërë nuk kanë pasë edhe vullnet, por edhim me Ibrahimin, ne jemi shumë gjatë në këtë. Gjithë ato rekomendime që vinin nga Evropa, kalonin në ato ndryshimet ligjore me nga një fjali apo dy fjali në kohën e Brankës e të tjerëve. Edhe tash analizojmë edhe ato vlerësime të tjera. Sa të formohet qeveria, ka derën e çel për në Evropë. Që dhe thotë se a priori nuk ka pretendimet të kërkoje Evropa reformat të thella për ekstremit. Në anën tjetër, një meritën gjoja të këtini reformave të drejtashme. Është një paradoks që duhet të studim. Çfarë fitojnë ne shqiptarët që paskanë vënë partijë shqiptare integrimin në NATO, edhe çështje tjera, kur integrimi në Unionin Evropian, Maqedonia ka pas disa kërkesa që përmes integrimit, ajo që është humbur në marrëveshjen e orit në 2001-shin, të rievaluohet dhe të ridimensionohet në aspekt të ri, ndërkaq Maqedonia prej asaj fazës së deri tashme të integrimit, jo vetëm që ikon nga paradigma e vetë të shtetit multietnik, po tash ka hyrë në fazën e shtetit polietnik. Çdo të thotë shtet polietnik? Njësoj si shteti kombëtar që ka edhe disa pakisa të tjera, si Zvicra, shqiptarët, të drejtët e shqiptarëve, bëj fjalën në Zvicër së gjithë, janë si të drejta polietnike, jo thjesht etnike, të drejta të holla emigrantësh. Tash Maqedonia nuk ka pranuar bëj fjalën konventën e UNESCO-s të 2008-s për interkulturalizmin, që do të ridimensiononte edhe aspektin e multietnicitetit këtu në Maqedoni dhe për të cilës edhe shqiptarët do të fitoshin gjersin e të drejtëve kulturale, arsimore e të tjera, më një atë që nuk e kanë përqejë dhe partijet shqiptare. Kjo është tash një paradigmë thjesht Maqedonia mund të pranohet në Unionin Evropian, duke i shkelur deklaratat edhe ato rekomendimet e UNESCO-s dhe të Komisionit Evropian të 2008-s, dhe gjithë shka të tjetër dhe shkon në paradigmën e konsolidimit të shtetit etnik Maqedonas. Çdo shtet etnik ose kombëtar i njërit kom përjashton komin tjetër, përjashton identitetin tjetër. Edhe nuk është çudi që sot u pajtohen ato edhe vëmëroje, pse ky i dha garanci se atë që kërkon vëmëroja për rrugën e unitarizmit në Maqedoni, këto e kanë aplikuar në mënyrë më elegante dhe me vullnetin e shqiptarëve. Ti bëjmë disa dalime këto që ne shqiptarët hymë në diskursin e Maqedonësve dhe në mënyrë të pavëdishme. Unitarizm politik është qendër, ku çdo shtet nuk ka dy qendra të vendosjes politike, që nuk në pengon ne, po të ishte unitarizm politik. Ndërsa unitarizm kombëtar, si që mbrojnë Maqedonësit dhe që betorë dhe mëndej bëjnë bërë dhe shqiptarët, dhe thotë shteti është një kombit, të qerët mund të jenë qytetarë dhe të drejta qytetarë që do të kenë, atër që bënë, pëse bënë luftë shqiptarët për drejta qytetare, ose pëse në vranë në prej nga 91-shi, që jemi bashkë se kemi qenë në shumë në konferenca me Ibrahimin, për që të drejtat kombëtare dhe kulturale të barabarta.
Tash kjo është absurdi më I madh që shqiptarët të pranojnë paradigmën e shtetit polietnik të Maqedonisë, do të thonë shqiptarët nga statusi tyre etnik I cunguar kalojnë në status emigrantësh, edhe në të drejtat e tjera, prandaj dhe mos çuditen se do të kenë të drejtat gjyqësore emigrantët shqiptarë ose diaspora shqiptare në Zvicër ose në Amerikë, nuk do të kenë këto. Këto çështje derisa jam në njëru dhe Universitetet Shqiptare, që është turpi madh, I ka I njëru partit, është në të drejtën e tyre morale ato të pronuncohen rreth këtij programi, një, në raste të tjera, veçanërisht në raste të shteteve të këtij, kur I imponohet, askush ka të drejtë një populli mbas vendimit vetë që ndryshoje identitetin, bën kryengritje, dhe të dhejë dhe zëjevi, edhe të tjera që është, se akulturimin dhe asimilimin e shqiptarën në komin Macedonës, jo të dimi njëshin, mund të ndodhe një kryengritje në ndryshë. Në re, zotë njëzë I poshqivet nga shpjegimet e tua, nga vlerësimet që jeni pesimisht shumë. Mirë po, për shumë qka dhe zaevimi për dhe subjektet politike, për dhe faktorin dhe më thosë, Macedonia nuk do tjetë majo e djeshme. Do të ndryshojmë bashkë gjithë e krizet të thellë politike që kaloj dhe të gjitha ndodhi që ndodhen, nuk do tjetë njëjtë. Vlerësoni, besoni se me këtë kuadër që u propozuan në këtë përbërje të qeverisë, do të arrin qëllimin që kjo qeveri të jetë një qeveri reformuese ashtu si që quaj? Qeveri reformuese, 27 ministri nuk ka asë Kroacia. Kjo është reform? Ose 6 ministra pa portfel që vrasin në miza, do të vrasin miza në përzyrët e qeverisë, ose si të të këj kur fushi janë kungu, vargan kungu të ekrë që nuk harë. Kualitete që është qetërit, ne kemi dy universitete, nuk mund të veshtë për ekologi një samargji atëj, ose për dëni resort qetër sistem politik qetër, kur do është profesorët, kolegët e tyri që mërë me sistem politik, me arsime qërë, ose ka kuadrat tash, nëse nuk kemi dy universitete kuadrat që do të zishin tani vendet që do është të reformoshen, kjo që është do të sqarohet ndërmjet dy universiteteve tona edhe partijive tona, një anashkallim dhe një poshtërim I dy universiteteve ka ndohet aty. Këto nuk janë kuadra përveç hipotekave që kanë bërë me në qeverinë e pashme. Shumë lësive dhe anës. Vëzhët. Kjo është real, ne vetëm me drejtat do të në shpëtoj këto se në të rëpënohën. Kjo është. Tash, aspektit qeter, që nuk është përshëja zgjënia femërore, që realisht I kemi më të menqëra femërët edhe që ligjerojnë edhe që jenë përgatit, më qeshë se këto që jenë zhjetë. Mëndaj, do të pasoj eshaloni I dytë, ku do rëmëllaksot tërkje komedie kuadrëve, që bile gjithme atyri janë edhe të dirigjohme dhe për partive të tjera. 1100 vende ka të lira, në gjdo qeveri kur në të shohet, se ka disa institucionet që I kryon në parlamenti, disa qeveria, gjithset bëjnë 1100 vende të reja pune. Sa do të qenë, përveç atyri dhe që nësa janë administrator shqiptar që marrin droga dhe rrinë në shtëpi, Po u thanë nga madhënatari se të gjithë të atyre do t'i gjetë vendi adekvat I punë Jo do t'i gjetë, po e meritojnë Për 1200, a vetëm 200 vendet të të marën shqiptarët për e këti kolaqit të dytë E tash, unë do t'kesha një propozim që prapë të unë më këto tash do të aktivizohen të rritë Pa marë për asysh e I takon bëdej, e I takon lërë për dëshës I rriu që kanë diplomat, që kanë deje, që kanë eksperiencë edhe të bëjnë presion të mblidhen të qeveria që të hynë pa marë përësysh basi kjo platformë thirët në emën të shqiptarve edhe gjithë të rritë janë të shqiptarve pa marë përësysh si I ka ndohet në përparti që të plëtsohen 450 ose 500 vende të reje punët të kësaj qeveria me kuadro shqiptare të zotit përshik këto atë që thamë që anashkallimi I fenës është turpi më I mëzë që I ka ndohet shqiptare këto Sot Ibrahim, një vlerësim shumë të shku për përbërjen, ka pas mundësi që partijë shqiptare të konkurojnë me një kuadrë dhe më cilësorë sa I përket ekzekutivit? Sigurisht e po. Kjo është qështje shumë subjektive, kuptohet, se qdo njeri për njësh ndryshje vleson të tjerat, dhe nëse më pytë një mundët kësha bo një përbërje, në zi tjetër dhe një lejni tjetër dhe ti nështë
gjithë kemi shijen e ndryshme, gjithë kemi tek e fund edhe njohuri të ndryshme për njerëz të ndryshëm, se unë nuk e njoh gjithë, edhe këta që janë në qeveri nuk e njoh gjithë, disa e njoh që kanë qenë më parë. Dhe kjo është çështja se ata që e kanë përgjithsinë për punën në qeveri, ata duhet mendojnë pak edhe më shumë bile, se cilën e vendosin në një pozitë, sepse ne të kërkojmë përgjithsi nga qeveria. Dhe kuptohet se roli jonë si vëzhgues, si analist, ose si opinionist, si intelektual, është që ta vëzhgojmë punën në qeveris dhe ti detektojmë anomalit. Kjo që tha një aziu pajton plusish për mos inkuadrimin e femërave, dhe kjo unë nuk besoj se kjo ka qenë ndonjë qëllim të veçantë, po thjesht është një mos mendim se duhet të ketë edhe femra, të cilat janë njësoj të afta, nëse jo edhe më shumë. Mirë, nuk duhet të generalizojmë, po ka, do me thonë, një gra, vajza, femra që meriton të jenë në qeveri, dhe mendoj se kjo do t'ja jap edhe një humanizëm, do t'a humanizoj pak edhe skenën politike, si në parlament ashtu edhe në qeveri. Mendoj se kjo është një mangësi, po nga ana tjetër ne duhet të fokusohemi te mandatari në këtë moment, sepse tani është mandatari ai të cilin ne e shohim. Kur filloi të funksionojë qeveria, pas një jave, pas 6 javës, pas 3 muajsh, atë do të shohim edhe këta njerëz të cilët janë. Disa i kemi parë në mandatin e kaluar, po ka edhe 3. Kuptohet se disa janë ndoshta tepër pa eksperiencë, dhe natyrisht se lindë skepsa se sa mund atë ti përballojnë një presioni të cilën e përmenda edhe unë, po edhe kolegët e mi pak më parë në cilën gjendje Maqedonia, dhe kërkohet shumë punë. Edhe këtu duhet po, eksperiencë. Po, vetëm nuk duhet ta anashkaloj profesorin, ma që na vjen nga universiteti. Profesor, përveç kësaj që është shumë evidente që nuk kemi asnjë nga gjinia femërore në ekzekutim, gjëherë flasim për partitë politike shqiptare, marë në përgjithësi, përveç zotrit Taravari që është ligjerus në universitet, nuk kemi themi ndonjë propozim nga 3 universitete, do të shkja thonë, jo di po 3. Ndoshta para disa viteve kemi pas munges, po tani më kemi neve akademit, kemi universitetet dhe kur edhe ata. A do të thotë kjo se ende partitë tona politike shkojnë se vetëm për zgjedhjat bëhet nga antartë, nga ushtartë partijak dhe të mos dilet edhe jashtë kornizave partijake? Dakor, duhet këtu bisedem se është tema shumë e përgjithshme, kemi shumë pak kohë për të elaboruar, sidomos kolegun Jazik këtu me vlerësime që i jep, hapën një temë enciklopedike duke filluar prej fillimit deri tani, na duhet ditë e ditë konferenca e konferenca të organizojmë në shumë aspekte, duke filluar te ke theli. Jo, kështu çfarë pse përsëritën të njëjtat gabime? Jo, po, dakord atë që do. Po, më lejo tash këtu ta them edhe unë tash palos jat mendimin tim se çdo njëri prej nesh i shiqen gjërat ashtu si duket, por tash në këtë fazë të bisedave më nuk licitojmë në aspektin e sistemit politik të Maqedonisë, nuk licitojmë me atë se si është e rregulluar aspekti kushtetues për shkak se Maqedonia prej vitit 2001 nderuar fatos është e definuar në atë aspektin juridiko-kushtetues, janë nenet, janë të gjitha ato amandamentet e marrëveshjes së orit, është situata se çfarë drejtimi do të ketë. Për shkak në ndërtimin e shteteve, edhe Fukuyama e thotë, është një ndër idejet kryesore që njeriu maksimumin e civilizimit të vetë e ka në ndërtimin e një shteti demokratik me institucione të qëndrueshme ku që të gjithë qytetarët mrenda do të ndjenë atë mirëqenje si që ndjenë në shtetet e zhvilluara. Por tu ku thatë ju, tërkohën se janë nashkaluar kuadrot e universiteteve, kështu me radhë, ne nuk duhet mërzitemi për shkak se kuadrot e universiteteve dhe shkenca ka në shumë vendi ku aplikohet, ku e gjenë vendin e vetë. Nuk është e thanët vetëm në funksione politike të dëshmohet. Ne ishim vetë prezent në qeverinë e kaluar faktikisht, vetë në fakultetin juridik kishim një ministr, disa vendës ministra, po u bisedua se janë shumë të rinj, tash bisedem se nuk janë dhe kështu me radhë, por funksionet politike janë të asaj natyre, edhe në perëndim nuk i zgjedhin njerëzit më të mençur, nuk i bin për universiteteve, bisedim për funksione politike, ja e kemi tash ne Donald Trumpin, mos rezatonaj me ndonjë shkencë madhe ose me ndonjë universitet botror kështu me radhë, ose i ekzagjerojmë gjërat. Nuk bisedim këtu për dëshirën si duhet të duket. Më lejo ta. Trumpi ka 17
ekspert që e këshillon. Bile ka një ekspert që e këshillon vetëm kur shkon në vizitë që dhe emnin e kryetarit të atë shteti mos e gabon. Rezultati nuk shifet. Jo, ta krim po. Jo, rezultati nuk shifet. Leja. Leja. Nuk mund të asitohet për arsye se stabili mendimin, ja ti lutem. Dëgjova ti shumë me kujdes thaj. E disa mund të ndani një javë ato konstatimet tuaja. Po tu dëgjom ti, mund të dëgjoj ti kështu, të lutem, ha. Bëni parlamentar, ha. E. Me thonë se nuk dëshiroj që të japëm në këtë drejtim një defetizëm. Jo, ne vetëm diskutojmë nga dëshira që unë e di se ideja jonë, unë si i shof gjërat, pa mos prejudikuar që dikujt jam bushi mende, por në këtë qeveri, pas që bisedem për këtë qeveri, pas 27 vjetëve, për herë të parë, ne shqiptarë jemi në pozicion me qatë peshtë sa do të vogël politike, të votës që u shpërnda në 5 tabore, 4 partije, kështu me radhë, por fati e deshti, që ne të vendosim se kush prej palës Maqedonit do të formoj qeveri, se kemi pas këtë prej fillimit. Në vitet e para, kur ishte, njëherë, LSDM-ja kishte 67-80 deputet, VMRO-ja bojkotoj, pas të i VMRO-ja njëherë mor 63, njëherë 61, njëherë 58. Prandaj në momentet e historisë të të shqiptarve, unë nuk jam në sferën e dëshirave, si thot Aldo Blunçi, në sferën e asaj se ajo ja analizuar se si duhet qijet. Nuk ka ideale në shëqëri, nuk ka ideale as kërkun dhe botën njërzore, por të tentim të arimat më të mirën. Në me thonë se, kjo fazë e realizimit, si të profilizimit të kuadrove shqiptare, si të profilizimit të politike shqiptare, si të rritje të vedijes të shqiptare në Maqedoni, e kemi kulminacionin, edhe duke u falënderuar këtyre universiteteve, duke u falënderuar gjeneratave të reja, unë sot vi prej provimeve që i kisha me studentët e fakultetit juridik, 100 student, ku të gjithë bisedojnë për çështjen e sistemit politik, këto që ne vetëm i kemi fantazuar për para, vi prej vitit të 4 të gazetarisë, ku i kemi agjë 10-15 gazetarë të cilët implementojnë në vërtet ide, teori të ndryshme, gjithashtu në segmentin e shkencave politike kemi politikolog, po se respektojmë këtë vetëm nga aspektin e asaj elementeve negative. Ne intelektualët unë jam dakord, misioni intelektualit është, nëse i kemi, unë le thomë shumë herë, 100 gjërat mira, i kemi 20 që ende nuk janë arritë. Koncentrimi intelektualit dhe tjetë këto 20 që nuk janë arritë që të realizojnë edhe ato, a më në mos jarëm të 100. 100 të mirë, po. Për këtë shkak, unë jam i ide si politolog që mos prejudikojmë, mos paradikojmë, të ajapëm shansën 100 ditë kësaj qeverije, edhe bota e civilizuar ashtu e ka, të shohim se çfarë do të bëjmë, pas se do të kemi shansa ti kritikojmë pa kufi e kështu me radhë. Në rregull. Edhe ti flasim se ka mund të bëj diçka më mirë, nuk jemi kundër të gjithmonë mundet. Gjithmonë mundet. Për përbërjen e qeverisë, në fakt gabimin e kemi ne si opinion, se është dashur bisedojmë para se të shpallet kabineti. Ta shpall kabineti, tash mund të flasim sa dona. A duhet të flasim para asaj, derisa kishte negociata se kush jo me emra kuptohet se s'është korrekte, po si me profilet, më thonë. Edhe unë nuk... Nuk vëmë fjallit dhe për ndarjen e dikastereve, se a janë ato dikastereve... Edhe, edhe për atë është dashë biseduat. Për konkretisht, për shqiptarët. Edhe për atë është dashë biseduat. Mirë po kuptuat se këto janë, tek e fundit janë negociata të mbyllurën ndërmjet partnerve, mirë po ne si opinion, ndoshtë e kemi mund, bëjmë pak, ma tepër presion, që sot mos kemi kësi përqarjes ose kontradikta lidhër me atë se është dashë këj tjetë ose ajë, është këj i inkriminuar, apo është i kodit shka, është ka vepra, ose s'ka vepra. Po, ne pas shumë disa viteve, da Ministrinë e Arsimit, se po ta këshim pyt një azi, do të ishte për Ministrinë e Kulturës. Jo, e, pash, që mund të operacionizohem tash këto debate në mënyrë më konkrete. Është fjala për kulturën. Një partij ka pas identitetin shqiptar decentralizimi këtë, kur del merë kolasin qeveritar del diçka tjetër. Do të thonë shmanget nga ajo që e ka premtuar elektorati shqiptar. Ministrinë e Kulturës që si është rast. 60 milion euro në vjet ka Ministria e Kulturës buxhet që shkon e tëra në kulturën maqedonase atë që mlidhen parat prej shqiptarëve. E tash, mbasi statusi i shqiptarëve si status etnik ose minoritar kushtëzon edhe statusin e kulturës shqiptare, në pre këti kolaci të kulturës që dahat, 60 milion, marëm deri më 200.000 euro të botimit. Në sektorët qërë që pagohet për kulturën, në nuk marëm. Që dhe thotë se me parat tona në prap
do të financojmë kulturën dhe identitetin Maqedonas. Si mund të bëhen tash barabar këto? Kur kërkon reform, shqiptarët a desh të dalen me projekt të reformës të politikës kulturore në Maqedoni dhe të reformës të arsimore se statusi i gjuhës, kushtezone dhe statusi në arsimit edhe të kulturës. Dalem të arsimi. Të arsimi është komplet programi i shkollës Shqipe është i maqedonizuar nga A-ja deri në Z, me histori, me kulturë, me kretë. Shqiptarët janë përqendruar të vlerësimi ky provimi ekstern, që është gjë marginale për 2 minuta do të bëhet. Maqedonizimin e shkollës Shqipe kush do ta hek mirësh që ministri shqiptar ka qenë edhe 2-3 herë ka qenë, por ky i riu lavdëroshte se bën këtë do të heqë këtë provimin ose do të vejë shtetë, nuk merët me qëshën e identitetit shqiptarë në plonë programet mësibore. Vësë temi sa është autonomia e shkollës Shqipe në kuadrët të sistemit arsimor shqiptarë, pra ndaj edhe nga 91-shi dhe rritash dhjëm në shkollës kemi ndru në mënyrë jo aqë të legalizume, kurse gjimnazit të tovës me shumisën 80% shqiptarë, prej 25 mbetët Kirill Peçinović. Këto i qëmë në arritje ose kontributi i partive shqiptare në konsolidimin ose në përfitim aty në drejtëve kulturore, të kultura. Darja kolacit a deshtë bëhë fare ndryshit në emër të shqiptarve. Edhe atë, ajo bëhë të këmë thonë edhe jenë në emision të në mënyrë të kryzuar. Nëse ato e kanë këtë Ministrinë e Mbrojtjes, shqiptarët do të marrin Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme që të vënë ekuilibër në funksionimin e pushtetit. Nëse ata kanë kulturën, ne do të kemi arsimin që të mos shkojë projekti i tyre kret në të jetë si mbrojtje e maqedonizimit të tjera. Këto çështje janë bërë çështje pushteti minoritar, në të gjëra që janë jo është ku bartë e sovranitetë, ose ku duhet të ushtrohet bashkërisë sovranitetë i shtetit. Po, zotë Ibrahim, sfidat e kse qeverie janë të mëdha, gjithashtu edhe prioritetet. Nga duhet të tja filloj punën kjo qeveri, sidomos në 100 ditët e para, ku duhet të goditet? Këtë kur e them gjithë një dhe paramendoj se një si generator i gjithë krizës në Maqedoni, dhe sërës e gjithësori. Se duhet të ketë reforma të më fillta. Gjithsesi se duhet të ketë, gjyqësori duhet të jetë gjithsesi një ndër çështjet e para që duhet të adresohet. Mirë po, unë pas sa që ndodhi përsëri të them 27 prill, mendoj se ka shumë punë për të bërë. Duhet edhe policia sidomos të shifet strukturat policore se çfarë përbërje kanë dhe si të normalizohet, dhe me thonë, kjo a i zingjiri i komanduës, sepse për mu si qytetar, kur i pash deputetet të pa mbrojtër atë natë, vërtet, ne mund të flasim për që dhe dëshirojmë, mirë po, kur e shefat fotografi, atëre ke qartë se këtu diçka shumë është e jo normale. Edhe mendoj se kjo duhet të bëhet, edhe kuptohet se duhet të shofim edhe sa janë të mëdhaja damet, që jam bërë në këto 10 vite, sepse nuk mendoj se është e qartë që tani. Du të shifet, kur të filloj funksionimi i kësa qeverie, të shifet se sa të mëdhaj janë damet në sistem, dhe gradualisht të shkohet pastaj edhe në qështje tjera. U mendoj se jo gradualisht pa të të shkojnë paralel, mirë po këtu është edhe qështje eurointegrimeve, edhe integrimit në NATO. Edhepse ne mund të themi se edhe për mu, si personisht, është shumë e rëndësi zgjidhja e çështjes së gjuhës, jo të thuhet 20%, po të thuhet qartë se kjo gjuhë shqipe, dhe të aplikohet. Jo të aplikohet vetëm kur ka raporte gazetare, po duhet të jetë rregull. Ne kemi, për autobuset kishte me muje debate, pastaj u bën dëgjësore, dhe tani një linje re autobusi, konkretisht në rrugën e Epërit, ku është edhe ky fshati, si thonë, etno... Etno në Maqedonës. Po, edhe plus edhe fshati Maqedonës, vetëm në Maqedonës, edhe autobusit vetëm në Maqedonës. A, është në sistem. Dhe thonë, kur del numri i ri, për sëri duhet të ketë raporte, po duhet
Kjo është një, dhe me thënë, minim i implementimit të marveshës së Ohrit edhe të ligjeve të këti shteti. Dhe me thënë, këto duhet të bëhen, nëse kjo qeveria dhe Zaevi, cili ka marrë shumë vota nga shqiptarët, duhet ta kthej besimin në atë që do të jetë konsistent, në atë që shqiptarët të ndihen ashtu si e kanë meritu me vetë faktin se ata ne si komunitet dhe me thënë kemi marrë pjesë në gjitha fazët ndërtimit të këti shtetit. Nuk kemi artu gati edhe tani t'i gëzënë privilegjet. Si komunitet në kanë vohë këto. Ne vetën do të qojmë popull edhe s'do të pranojmë qetëri që në qojmë komunitet. Shka dhe ma gjithon të thëmë që janë komunitet. Jo, ta, nuk është qështje... Ato i thonë vetës përësë për të utalë me të kuptimin semantik të fjarës. Ok, flasim kushtimisht për një entitet. Me thëmë flasim për maqinimin. Ne kur pranojmë diskursin atë që të qojmë të komunitet, a i të japë që të drejtë të komunitet. Ne jemi popull, dhe të të kërkojmë drejtët si popull, jo si komunitet. Për dhe ta janë komunitet. Nuk janë komunitet. Shkrau në të shtetë i kontari i Macedonës. A, jo është jetë që është jetë? E, pa nuk është jetë. Në kasim për kushtetutën. Ne do të lezojmë qërë shkrau në të. Ok, atër ne do të temi pjesë e popullit shqiptarë që jetonë Macedonë. E da jo është komunitet. Duhet të temi gjuhet të qene flasin 20% të populatës, apo? Jo, ne duhet të temi gjuhet shqipe. Po dhe po, pra ndetë temi edhe, dhe për thanë... Nuk të mu se e këtë, ma të të mu se... Jo, nëse insiston në një parim formal, atër duhet... Nuk o formal është substancial. Jo, shikon... Kur definuat një shtetë. Nuk flasim një tash për kushtetun, flasim për qështje ditore, për qështje praktike. Praktike. Dhe thamë që... Komuniteti shqiptar këtu në Maqedoni, së bashku me komunitetin maqedonian këtu në Maqedoni, duhet ta kuptojnë se ky shtet është i përbashkët. Kuptohet se edhe të tjera që marrin pjesë duhet ti mohojmë ose ti ignorojmë edhe komunitetet tjera që janë njësoj këtu historikisht prezente, nuk janë emigrantë që kanë ardhur. Duhet të ndërtohet një shtet me vedije se kjo është shtet multietnik edhe se duhet edhe funksionimi i shtetit duhet të shkoj në atë frim edhe funksionimi i qeveri duhet jetë në atë frim edhe atëherë besoj se edhe këto problemet të cilat ne të 20 kusur vite për sërisim e ta Zaevi do të kënë të drejtët të komuniteteve gjusore në këtone ato drejta janë për të shetë gjejës a jo status zyrtari Shqipës bërëpës të gjënë i ti nuk me dhe se statusi statusi gjohës është tha për nevojët e qytetarve Shqipja njësoj dhe Macedonisha për Macedonët është vektori identitetet qytetarë dhe bazamenti Zaevi tha do të nërëme dhe kushtute nëse ka nevoj po do me tha nuk du t'i marim kështu unë deshta ta anashkale po kure dhe të gjua sot krye parlamentari zotit Talat Gjaferi e u dhëhot që mbledhe në gjuhën Shqipe, me një pati reagime se nuk ka të drejtë, si mbasu ka të drejtë apo nuk ka të drejtë, ka të drejtë i drejtohet dhe nuk ka të drejtë të u dhëheqë. Ku është dalimit të aspegojmë qytetarit se qëka është mes asaj ti drejtohet dhe të u dhëheqë? Se gjërë luat me këto kategori... Po, urno... Po, pa tjetër, pa tjetër. Se unë kam qifë që u zavë pak për fjale që... Ja, unë e kam biden që t'ishtë palosin me mendime tona se si e shofëm. Unë e respektoj atë se si e shef një aziti realitetit, se realiteti është, kër bisedem për qështje politike dhe mardhënje shqoqërore, e thashtë se nuk ka gjatë të përsosur, por më lejot është këtu, kër bisedem për elementin shqiptar dhe shqiptarizimin e Macedonis, prej vitit 2001 e këndej me marveshën e orit, Macedonia u vendosë në një bazë kresisht të re për ndërtimin e saj më të qësë si shtetë, multietnik, multikulturor, me elementin e theksuar shqiptar, me akcent të veçantë, sidomos kur është në pjeqë ato 14 amandamentet, çështja e decentralizimit dhe dhënja e kompetencave të Maqedonisë, ndarje e re territoriale e Maqedonisë prej 123 komuna në 80, tash ne udhëheqim prej vitit 2005 këndej, janë të shqiptarizuara në aspektin kombëtar, nuk hiqen si menaxhojnë ato, me resurset publike, por duke filluar prej Struge deri në Likov, janë kryetarët e komunave, këshillat komunal, struktura, mrenda për mrenda, o bën një strukturë, da them edhe të këshiltarve, pushteti lokale është bërë si një shkollë demokracisë, e thotë Tocqueville, një teoreticien të shkencave politike. Në aspektin tjetër, kur bisedojmë për çështjen e shkollimit,
tashmë ne idealizoheshim të kemi një universitet, tash i kemi edhe universitetin e tretë zyrtar publik me të shtullit, edhe sa universitete tjera në gjuhën shqipe, vetëm këtë vit regjistrojnë afër 10,000 shqiptarë, të gjithë shqiptarët që i kri shkollat e mesme dhe shqiptarët regjistrohen, kanë mundësi të rrisojnë nëpër fakultete. Mos e bëj aspektin kombëtar sikur ne jemi të rrezikuar tash në vitin 2017, kur kemi në polici, në ushtri, në administratë publike 20,000 njerëz, unë jam në agjencinë për media, ku shkem në mëngjes atje i kemi ato sektorët rri, bisedoj me këshumë rrat, ta shemi në nivele tjera, ja, ku tha Ibrahimi, një autobus, bisedoj për qështje tjera, se a do të shkojnë për para këto qështje, ose jo, bële jo, sot unë jam djetë, sot si asë njerë për para, si në tjeri shua them, në aspektin konstitucional shtetror, nuk kanë mund ta imaginohet dikush prej generatave, si kur që ti shpezon një njeri baba im, që në parlamentin e Maqedonisë do të udhëhiqet në gjuhën shqipe, kur i shifta e në vitin 90 natë kohën tonë, 93-94, zotin Jazi, Golubovskin edhe Tomislav Stojanovskin bombaj në atë kohë, kur e lishëshin tonë në parlamentin dhe kërku i kurgjan, a i hidroshtë në shtëpi, nervoze e mbante me ditë me ratë, sot nervoze i kapën të tjerët, zotin Talat Gjaferi, thot ati, nuk ke të drejt para kohë të zgjë të ulesh këtu, ma shqitim unë nuk pranosi krijetar parlamenti, unë do të shqizit të drejtën ligjore, dë foli në gjuhën shqipe, më lejo, dhe me thonë se më dignitet unë për ezam si politikolog të udhëhiqet në Maqedoni, institucioni kryesor, parlamenti është institucioni kryesor i Maqedonisë, faktikisht, prej ati të zgjidhet qeveria, e tash propozem që zgjidhet do është edhe kryetari shtetit nesër, edhe të bisedojt në gjuhën shqipe, kjo duhet për të përshëndetur, për të vlerësuar, herë parë historinë tonë, nëse nuk i vlerësojmë ne ato që i kemi arri, atëherë nuk mund të dimë edhe ku kemi mbri, ku kemi qenë, ka duhet të shkojmë. Me thonë, nuk dëshiroj që të lëvdoj diçka, por përse për këtë bëllot, ke tema emisionit, pëse në këti i sonde, Fatos, që dhe i tema? Profesor, një pyqe. E jo, nuk ka pyqe, Fatos i bën pyqe. Dhe jo, Fatos, po, mëse më ke thirë këtu, Fatos, për këtë, atër të asqaroj, dhe me thonë se, Maqedonia definitivisht lep shpres optimiste se kjo qeveri do tjetë qeveria e ndryshimeve, fillimisht do tjetë me 100% e ndryshimeve të deinstalimit, të një pushteti autokratik, pushteti cili kontrolon të e kemi pa, prej përgjimeve, pushtetin gjithësor, pushtetin e shërbimeve sekrete, ndikim të matë në media, trupat regulator, politizimi administratës, ska i shmërisht, prokuroria publike. Kushën dhe moja të në? Temë tjetër është, ajo. Po, temë tjetër. Unë jam profesor i shkencave politike në Jazim, mund të të bajë ligjerata, si gjerishtom, po, si gjerishtom, mund bajë ligjerata, si duhet jetë teoretikisht. Ne analizim praktikën tash, praktika si sionë në Maqedoni, dhe si të ndryshohet. Me fillu une, këti thomë, dëshirat e mija, si duhet duket Maqedonia ta reguloj, si mjeku. Po të abojshë një Maqedoni, qarë Belgjika, qarë Zvicra, mos thomë, Shëbaja do tishte. Po bisedoj prej rethanave konkrete, prej këti materiali brumi që e kemi nësi shqiptar, ku kemi qenë dhe ku kemi mëni dhe si të abojshë. Pra ndë i mendoj se, të japëm hapsir 100 dit, kësaj ideje, se me dërëtet është ideje pozitive, unë e përshëndes ideje, për e zonë edhe të zajevit, pa mërë prasi se ne e dim dhe së dëmëja, se si ka vepruar, me i përmesën vitet me ratë, jemi në të gjithë të moshuar këtu, kam skepticizëm të madhë kisha edhe ndaj vëmëros, ju vërtetua se kemi pas me të drejtë, por kjo, 100 ditët e para, do tjetë mbi të gjitha njëherë që qytetarët të ndjenë këte. A si do të ndjejë, me desa e ekonomisa, si kur kishin një ekonomisë këtu, do të thunë të dëmi maj mëthi Maqedonisë është bë në drejtimin ekonomikë se miljarda euro, bugjete preka 3 miljardës, nuk janë investuar me logikën ekonomike, për në investuar me logikën nacionaliste, me logikën e historisë, me logikën një racionale. U mendoj se kjo qeveri tash do tjetë qeveria e cila do t'i bëjnë ndryshime. Zotë Njazi, a mendoni se kjo do të bëhet në një fatë shumë të shkur të them depolitizimi kushtimisht i institucioneve shtetërore, apo kështë përdorimi gjërë tanishëm i institucioneve në shërbim të një partije? Ne, si shqiptarë, do të marëm pjesë aktive, jo vetëm me të drejtët e shqiptarë, po edhe në tënë konceptin reformuës të Maqedonisë, me projektin to, se edhe reformimi i anës gjithësore, atë gjdo reformim sjellë edhe ndryshim të atë realitetet të dekoshëm. Ende mund të humim të drejta gjatë atë reformimit nëse ne nuk jemi aktiv me projektin tonë. Një, unë atë që të profesorit, nuk thamon se do të pengoj këtë qeveri, por tre muaj. Po të kemi realisht nësë të shqiptarë, basi është hodhë platforma. Ka shkohat gje, ka bëhat diçka të qeter.
mos pretendojmë se gjohë ato do të bëhen të heqen anësh, të bëhen një mini program shqiptar për të nxjerrë shqiptarët janë shtetë për muhri, brezi i rej, nga i cili kanë marë votët këto partit, tash është endet rrugëve të Evropës, s'ka met i rej. Ato që kanë vetë, janë ashtë të mlefosër, sa që nesër, për që këtë qeverin, një gjali menshëm, një student i menshëm, të dalë me fishklim, i mlefë dhe rëzon që këtë qeverin. Shqiptarës do të kënë zjedhe të ashme të rejtë këto. Ashtë shkretnu perspektive të rejve shqiptarë. Pra të unë insistoj që në mos shikohen të rejtë shqiptarë në basë dhe partijakë. Qoftë ato që kanë diploma, janë gatoj tash shumë projekte, mas formimi qeverisë që të bëjnë kontingente të rejve shqiptare të qojnë në Afrike, në Afganistan, në Irak. Këtë e qojmë në arriqe, ata nuk e kemi atë nga Maqedonë sa nga në shqiptare. Buqit shqiptare, që ishin ma denjitos në kohën, ishë ose këtheshe me 100.000 euro në vjeshtë, këndaj, tash jam shtetë për muri, buqit Maqedonës i kanë nga 3 dhej, vë ka donë shtetit, për atë i morën 3.000 euro donacione, atë dhe ushqet me gjethe, mësë folim për oranjërit, për atë qëtë. Pse nuk e interesohemi ne për buqësin të këshën morë shqiptarët, i heqim anë është të qëqën e gjumës se nuk do të bëhen. Të bëjmë një mini program për të shpëdohë shqiptarët, mësë në heke të rejtë, ose të imbesëm edhe këto të fundit që kanë vetë këto, pa marë prasërish, të është në cilin për të jenë. Kjo tale me shqiptarët, kjo qeveri nuk mund, pra të unë desha ta shkarkoj këtë qeveri nga obligimit qera që nuk do të bëhen e mësërejnë popëli se gjohë do të jetë kështu, ajo do të jetë kështu. Një mini program të ullën këto të bëjnë që s'pako ki budget në mënirë kompenzatore të ndahat diçka më tepër për shqiptarët që të vinë në kamp, mos mendojnë partijë shqiptarës se nëse i kam shtetë shqiptarët për muri dhe do të androjnë identitetin e do të i bëjnë. Po janë qëllimet e parë hiqme, ajo rezulton me depresion, me dëshprime dhe matë matë. Mendoj se këto që i thu ti janë kështë të mira, mirë po realisht me nëse mund të bëhet kjo që të thu në këtë moment, në i flasim të anjështë, e nësë shpërmu të qeveria. Kjo të për 3 majore. E lombe gjumën kretë, se asë gjazë dhe bërë. Jo, ama du të kemi pak edhe real, a? Po si 3 miliard kanë vetë prej bugjetit, 1 miliard shkoj, 1 euro s'kanë marë shqiptarë. Kështu të bëmi pragmatik? Zotrin Azi, unë është mendimin personal vlerësoj se me apo pa deklaratën e partijë politike shqiptare, beteja politike për qështje shqiptare në Maqedoni duhet të vazhdoj, dhe me sigurisë se partijë politike që janë pjesë, që do t'jem pjesë qeverisë sëre, ato kanë përgjithësi para elektoratit, para qytetarëve dhe duhet të dalin, dhe unë nuk besoj se këtu dhe do të përfundon gjithë shka. Nuk është shansë të ashtu jenë raportet, edhe pse atë që thotë profesorit nuk kemi votat. Profesorin në ndërprejtë se filloj dalë nga datë, në kemi mundësi sot e formum qeverin, nesër të arzojnë. A që të fuqishëm jonë, nëse lojnë në interes të shqiptarëve. Kush ne? Shqiptarët. E pa shqiptarët se ishin Tiran, thanë do bëjnë, dhe vërëm bashkë pas një ave, unë dajten. Po, jo, është... Po, tash, kush ne? Kur thuën ne, dhe me thonë, jemi... Jo, jo, ne jemi gjithë unanim, pa kur farë... Ka ideje vetë, kje ka ati ideje vetë, shumë Maqedonë është të flasin të. Ju shqiptarët, kredi kini me marveshje. Për to që kam votu me Zajvin, dhe kush ju ka thonë votuin për Zajvin, të s'ka me ndu. To që kam votu për Besën, të për Bëdin, nuk është ashtu. Ne nuk jemi aqë... Të unifikuar, unik. Të unifikuar, edhe... Në bisjeta dhe të bëjtë më konkrete, për shka vëdim si këtë, për shdo të venë ka, për shdo të venë bëjtë... Jo, në rego, oke, që dhe të marim që piknisje, analizën në azit të marim që piknisje, kush është fajtore, nuk mund dhush ne, ose ata, dhe ka emën në bjemën, djetë edhe partit, pse formohet, pse nuk është një partit, për ka 3 partit, 4, 4 janë shqiptarë, urdhno, të rego, edhe bisedojnë për atë. Nuk e obligim përgjigjës, po vetëm si parim, dhe me thamë, kur nëse flasim një për komunitetë shqiptarë, në përfaqësimin politik, në parlament, du të flasim për 4 partit, edhe të shofim si ata funksionojnë veç e veç dhe si funksionojnë bashkarisht. Atëherë, dhe shofim se pse jemi në këtë situatë. Edhe gjithashtu, që thukë pse kanë vëpru, kusha ka mundësu vëmërojës të bëja ashtu si që pam në të telefonatët. Edhe ne si qytetarë, edhe gazetarët,
Edhe ne si opinionist, ndoshta s'kemi qenë vetëdijshëm, a? Po, është po. Edhe ne është dashur të japim kontributin. Partitë politike, jo vetëm të qenë pushtet, edhe opozita. Bile opozita duhet të jetë më e zëshme për atë punë. Jo, kush ja ka bërë më lejo. Po, mbasi u shpalosën gjithë atë robon të mençën. Edhe ne tash ne mund ta nezojmë, ama para se të shpalosin këto telefonata, Po kur u shpalosën telefonatat, BD-ja ka mund për një ditë ta prishte qeverinë edhe miru pafshim nuk do keshim zhagetje një vjeçare. Në rregull. Po s'ka çfarë? Në rregull. Një gjësoj tash. Po kjo është biseda. Është. Ama jo kështu me pragmatikisht si do të funksiononte që nuk më shqetëson mos se Besa është tash opozitë ose kjo. Zotë Nazi, këtu kur jete Besa dhe vetë përmende. E vlerësoni si hap strategjik mos hyrjen e saj në qeveri? Ajo është çështje e strategjisë mbreshme aty. Ne pse duhet përzihemi te ato? Përse e ka bërë, se e ka bërë, koha do të provojë. Mirë po, tash, po të jenë të mençëm ato, ta zhvillojnë deri në fund, nëse kanë me bindje të thellë të pozicionim, ajo do të jetë diçka që... unë kam 1001 vërejtje me Besa dhe unë kam thënë edhe atinë. Se unë asë tjerë, kur shkruj për partijtë dhe konsultohet me të partijtë, këtu kam rezervat të pika ju, o kam thënë edhe Besës edhe Zjadirit edhe disa gjonë që. Në këtë potesë që kanë bërë, ato është pozitiv, për asoj se ishe turpi matë që u banë mbas 27 vjetës shqiptarët të hinë pa agremonin që është numër njën në gjithdo sistem pluralist. Kur bënë koalicionim ti, bësh edhe një agremon se ke bënë koalicionim qeveritar edhe nënshkrojnë atë parimit edhe nënshkrojnë kryetarët e të gjitha partive edhe është tojtë se programit qeveritar. Mëndë e ka dy loje programit qeveritar. Në tash, Zaevi e lezoj vetëm sintezën e programit qeveritar, që në këto qeverit evropiane që o deklarata qeveritare, e jo të në programit, është normale aty, aty e ka të drejtë. Edhe, po që se ata e efektuen, në mënyrë të ndershme ata, do të shohëm, ajo do të mbetet diçka ndryshë një stërri, kjo do të mbetet diçka ndryshë një stërri. Nuk ka desh shqiptarë të tolerojnë me dorën në zemër se në pranoj ki në edhe të i fshejë nga programi. Qetër është, Besa tash, lirish mund të bëhet opozit, po të mbroj këtë opozit, nuk e dëmdonë shqiptarët. Në këtë relacion tash, konfigurim, une që ojë po të ishe i menqër, edhe pse rëshit e Sela aty, Sela është ma i vlefshëm edhe numër një, do të jetë mbi BD-in në funksionimin e këti dhe të kësaj shumë, i se për asyri se votët e Besës, Selës mund të hipën këtë qeveri dhe votët e Selës nëse kundështohen diçka në interes të shqiptare mund të prishi. Kështu që nuk matet sa ka 10 këj edhe 3 që të jetë i dyti Selës. Selës mund të jetë në këtë funksionim i pari. Edhe kështu funksionin gjana. Edhe nuk pengon Besa të jetë opozitë. Lënë ato që banë në to sofizmat, se nësa është opozit, është me vëmëra, është me, a janë sofizma për të banë tërshëni që ti të pranësh atë opcionin tonë që ke hyjë pa në shkrimi në gjanët. Të e azi, në pushtet duhet të kesh pozicionet e fuqishme për të vepruar, në të kundë të fundoshesh, a e kanë ledzu këtë maksim partit politike shqiptare, e din këtë fort? Edhe kjo i rrasë ma nuk do të përzit e shqiptare. Tani, kur thot Besa se do të përkras gjitho njësëmë projekte shqiptare. Edhe atë do të gabonte, por që se projekte nuk e propozon vetë. A qëka notë të nëse nuk formuaj qeveria? Ajo është qëtër gjohë. Jo, qëtë. Jo. Nëse Besa thëtë, ne së kemi logari. Oke, është legjitime, plusisht, kërkës ka drejt të jakuzve. Zedin Sela thëtë, po edhe unë pëse, edhe unë do të dalë në opozit. Edhe të kemi zjedhe parakoshme, zjedhe të reja. Jo për zjedhe. Kërë rrasë kërë është të formohër qeveria. Dhe më thamë, dëkush duhet sakrifikohet, që dëkush të arrujë interesin. Nuk është korekte. Kjo është loja Macedone. Njështë sakrifikohet për njësë dëmërë, sakrifikohet për njësë. Kjo qeveria deshë të formohët. Edhe gjeste i mirë që i ka donë mështetje. Po kush ka obligim të formohet? Si? Kush ka obligim të formohet? Si kush ka? Po ti thu, qeveria është dashë formohet pa tjetër. Jo pa tjetër dhe kështë si kanë hej. Po pëse pa tjetër? Ajë qëtëri e dinë se ti ke të shërësi, ajë do të të përzej. Atërë do të qime të një vazhdim të... Vetëm edhe për në fund se dhe nështu kohën nuk në premto. Profesor, formimi i qeveris, me siguri se nesër do të votohet e qeveria, a do të të këdhe hyrja Macedonisë në rrugën e stabilizimit? Kuptohet se do të ketë probleme të lojt-lojshme, po
faktikisht do të hymë një rrugë, do të alëm në të kaluar krizën e thellë politike me cilën u ballafaçuam gjatë dy viteve të fundit? Po, vetë demokracia dhe shtetet demokratike nga natyra ballafaqohen me probleme, me interesa të ndryshme, me kriza të ndryshme, por jo me krizë politike. Kriza politike është diçka e mangët, kurse stabiliteti politik është si pasuri e demokracisë. A keni dëgjuar ju ndërjet kemi krizë politike në Gjermani, krizë politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në demokracitë e stabilizuara, edhe pse në Amerikë kishin tash vota gjëja ka pas më tepër Hillary se sa Trumpi, por krizë politike nuk u ballafaqua ajo. Me thënë se stabiliteti politik është pasuri e demokracisë. Kjo i ka munguar Maqedonisë, duke mori i lanësh anë që gjitha këto elemente që tenton të na sqarohet tash në azhë këtu në drejtimin e çështjes së pozicionit shqiptar në aspekti kombëtar i joni edhe vizavi palës Maqedone, që është temë e cila duhet të analizohet në detaje, çfarë peshe politike kemi ne, sa jemi të organizuar, sa e kemi atë peshën me vërtet ne si potencial, si jo vetëm si numra, se nëse vetëm me emocione shkrim kur do të jenë 20 milion palestinë, të 50 milionë kështu me radhë, bisedim në rrethana konkrete në ambient konkret. Prandaj është shumë e rëndësishme që Maqedonia definitivisht të tejkaloj krizën politike. Krizë ekonomike do të kemi, krizë të marrëdhënieve ndërtetnike do të kemi, krizë të stabilizimit të sistemit, ta themi arsimoro-shkencor që ku bisedohet do të ishet ai testimi ekstern, krizë do të kemi në punësime, krizë në investime, qeverisja lokale do të ketë nevojë për buxhete dhe më të mëdha, krizë Maqedonia në tërësi, por kriza politike është ajo e cila e mbuloi tërë situatën. Prandaj hapi parë i Maqedonisë do të jetë historik. Unë mendoj se historia e Maqedonisë do të rikthehet në momentin e antarësimit në NATO. Tash bashkimi ndërkombëtar, bashkia ndërkombëtare do të tentojë që ta stabilizojë Maqedoninë në aspektin e sigurisë, se kjo ki destabilizim politik ka lidhje në krizë shtetërore, atë që tash para praktikisht ajo lidhja ruso-serbe kështu me radhë, më thonë një çështje shumë e rëndësishme. Kam informacion për këtë. Etash, lejo. Etash, mbasi që ta përmbillim këtë çështje. Krizat e të gjithë natyrave, përveç krizës politike që mendoj se do të zvoglohet, do të ekzistojë në parlament vëmëroj edhe sot, e tha do të jetë një opozitë shumë e theksuar, kanë 51 deputet, kanë marrë 400 e sa mijë vota, e instaluar në Maqedoni afër 3000 funksionar të i sistemit që do të duhet të ridefinohen, barësit dhe udhëheqësit e ndërmarrjeve publike, kështu me radhë, dhe me thonë le pret Maqedoninë një punë shumë e madhe. Hap pas hapi, prandaj unë jam i mendimit që mos jemi shumë defetist ose pesimist, të presim 100-200 e parë, ku do të ndjejmë një atmosferë, sa do ku do të të kalimi të krizës politike. Ne, po, zotri Ibrahim, zotri Niazi, zotri Milem, unë ju falemderoj që ishit pjesë marrës në argumentin e sontëm, ne edhe në emisionin e arshëm, me siguri do të më detajisht, do të miremi me programin e qeverisë së re, dhe besoj se ata do t'i duhet t'i japim ato 100 ditë të veprimit dhe dikun vjeshtën e hershme do t'i jepet edhe vlerësimi i parë për përbërjen e re qeveritare. Ju faleminderit edhe njëherë që ishit pjesëmarrës në argument. Shkuas të nderuar, ndoqët emisionin debativ argument. Ju faleminderit për vëmendjen, në natën e mirë.